Evlan Shaba ka postuar në profilin e tij në Instagram një story shumë të paparë. Ai është duke ndjekur live në televizor New Sportin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe madje ka etiketuar moderatoren Engjin me një trëndafil edhe me një të qeshur. Siç duket, ai e ka bërë një ngacmim live për moderatoren e këtij emisioni që mund të themi është një simpatike dhe me vlani, siç duket, i pëlqen për të bërë të tilla gjëra live në Instagramin e tij. Me vlani njihet tashmë që është ish konkurrenti më i njohur i momentit dhe padyshim një ndër personazhet më të dashur për publikun shqiptar. Ai është ende single, kështu që mund të themi se në zemrën e tij ka vend akoma. Dhe pse jo, mund të jetë kjo moderatorja pjesë e zemrës së Mevlanit.